Ai që shihni aty, ai ndërroi mbiemrin. Ai tani quhet Blendi Kabati. Ju tërheq vëmendjen, do t'ju heq të drejtën e fjalës. Mos iu drejtoni me gisht anëtarëve të Këshillit të Ministrave. Një bandit më i keq, më i rrezikshëm. Ju tërheq vëmendjen, ju jap vërejtje. Se Roberti dhe Alfredi Xhabaftët. Ja, ky është. Mos iu drejtoni me gisht, me fjalë të padenja anëtarëve të Këshillit të Ministrave. Kaq. Mbylle. Edhe ti, ai është njëlloj me ty, sepse edhe ti erdhe si Spiropali e përfundove si... Ulu në vend, të heq të drejtën e fjalës. Të heq të drejtën e fjalës. Vazhdo. Ta dhashë të drejtën e fjalës, ta heq të drejtën e fjalës. Ti nuk mund të vish këtu pas humbjes tënde dëshpëruese dhe turpëruese dhe të tentosh të prishësh Kuvendin e Shqipërisë. Ta dhashë fjalën sipas Rregullores. Ta dhashë fjalën në mirëbesim që do ta marrësh fjalën për të folur për ndryshimin e rendit të ditës. Ky është rendi i ditës, keni bërë një kërkesë, nuk dilni të flini për kërkesën tuaj. Kaq. Jo, nuk mund të flasësh, e mbylle për e mbylle për sot, siç e ke mbyllur për gjithmonë dhe me turp. Tani vijojmë me votimin.